Dohemi në stadiumin Renzo Barbera të Palermos, aty ku sonte përfaqësuesi e Maqedonisë Veriu do të luajë ndeshjen ndaj Italisë të vlefshme për play-offin për kampionatin botëror që do të zhvillohet këtë vit në Katar. Favoriti nuk diskutohet, por të përzgjedhurit Blagoja Milevski do të tentojnë surprizën e radhës. Mislim da ka se kvalifikacija ima svoje kvaliteti, svoje pozitivni i negativni strani. Mendoj se secila përfaqësuese ka cilësinë e vet, anën pozitive dhe negative. Nuk do të veçoj asnjë përfaqësuese si një shembull se si duhet Maqedonia të luajë. Secila skuadër ka individ të ndryshëm me karakteristika dhe nuk do të dëshiroja që të dalloj ndonjë përfaqësuese e cila i ngjan ekipit ton. Sa i përket atmosferës në ekip, unë mund të jem vetëm i kënaqur që kam në dispozicion këta djelmosha. Precesul ovaj Gorčo danas su duka nova pres konferencija što sum delo Para se gjithash jam krenar që jam pjesë e kësaj gjenerate si drejtues dhe kapiten. Ndjehemi plotësuar dhe ja erdhi ajo ditë që Maqedonia të luajë një ndeshje balotazhi për një kompeticion të madh. Unë mendoj se motiv më të veçantë se kjo përballje ndaj kampionit aktual evropian nuk ka. Seleksionuesi Milevski ka në dispozicion të gjithë lojtarët që udhëtuan drejt Palermos dhe pritet të bëjë përzgjedhjen më të duhur për formacionin startues. Udhëheqës të lojës së përfaqësuese së vendit në këtë duel historik do të jenë Ariana Demi me Enis Bardhin. Maqedonia me Italinë të kaluarën janë përballur dy herë në kuadrët e eliminatoreve për botërorin 2018, në të cilën regjistroi një fitore për italianët dhe një barazim në Torino. Ndeshja e sotme ndërmjet Italisë dhe Maqedonisë së Veriut do të luhet nga ora 20:45 me stadiumin Renzo Barbera, që do të jetë i mbushur në maksimum të kapacitetit të saj, pasi janë shitur të gjitha biletat për këtë sfidë. Nga Palermo, Italisë, për televizionin Shenja, Aziz Sahite.